Mirësevini në parashikimin e javës për shenjën tuaj, Virgjë Resh, të dashur Virgjë Resh, ku Merkuri këtu banesa e nëntë. Kujdes me udhëtimet, ju që do nisni në udhëtimet e largëta, pse e them këtë gjë? Sepse mund të mbisni udhëtimin tuaj, fluturimin, mund të ketë vonesa, bllokesa, mund të ketë ndalesa të paevitueshme që ju acarojnë erdhin, ose mund të vjen re humbje, do të thotë mund të mbisni ndonjë bagazh, mund të mbisni mos o zot dokumente rëndësishëm, pasaporta, çka janë këto gjëra me radh, çështje ligjore gjyqësore mund të ngecin paksa dhe e njëjta gjë vlen për ju që jeni studenta, mund të kuptoni se jeni në degën e gabuar ose nuk po ju ecën tema ose ndryshojnë datat ose nuk e di se çfarë, por që gjëra të tilla do të thonë vjen re. Ndërkohë që Merkurin e kemi retrograd dhe mos harroni që edhe ju njësoj si binjakët e keni planetin që ju kryeson apo jo. Kështu që nëse këto gjëra të vogla janë, por që me kujdes, okay? Me kujdes. Si nis java tani për ju? Java për ju nis me pasiguri dhe me shumë kritik, që do të thotë ju që jeni femra e kritikoni jashtë masë veten tuaj, ju që jeni meshku jeni shumë të pakënaqur nga bashkëshortja juaj ose nga një femër që mendoni se me të vërtetë do të ishte personi i dur për ju. Vjen re gjithashtu zhgënjime që kanë lidhje me financat, dhe që po të kemi zhgënjime me financat, do të thënë nëse vjen re vonesa në pagesa ose ndryshime planesh, ju që keni punoni, do me thonë jeni botën e si përmarjes, ose ju që jeni, ju ofroni shërbimet të caktuara, me klientelën tuaj keni probleme, nuk ben pagesat në kone dur, ose ka një gabim dhe nuk e të rishni dot atë pagesë që është bërë, e të tila gjëra me ratë, dhe që si për pasoj kanë, doja do thosha edhe mos realizimin e një ëndre që keni në lidhje me një pron që doni të keni ose në jetën tuaj në vijat të përgjithshme. Pra, ulet cilësia e mirëqenies tuaj, atëherë këto janë të gjitha zhgënjime që lidhen me financat, me persona, por me aspektin material, si ta thuash, të jetës tuaj, por edhe të vlerave që mbartni si persona. Kështu që po, me pak zhgënjime vjen dita e hënë, përse i përket të ardhurave, aspektit material, mirëqenies tuaj pra dhe personave në vija të përgjithshme, mundoni mos të jeni tepër kritikues, dhe mos harroni që janë thjesht gjëra që do kalojnë, kalimtare janë, nuk do zgjasin përgjithmonë. Okej? Kështu pra. Nëse mundoni të mos neglizhoni gjëra që janë të rëndësishme dhe që kanë lidhje me punën tuaj, sepse i prishni imazhin vetes, okay? Kjo është ideja. I prishni imazhin vetes e pastaj bëni përshmendjeni keq, pse se bëra kur mund ta bëja, për shembull, dita e martë tani, dita e martë mirë, dita e martë, le të themi duket sikur rikuperon pak sa atë ditën e ose ndrejsh pak atë ditën e hën, dhe këtu ju jepet mundësia të promovoni ato gjëra që doni të promovoni, duket se jeni shumë më vibrant, shumë më energjik, shumë më të gatshëm për t'u angazhuar me çështje praktike jo tamam, por që me çështje që kërkon një farë shtyrje, kupton, një farë realizimi. Pra, është thjesht një energji që ju ka plon, është thjesht një tendencë që keni për të përfunduar të çështje me të cilat jeni angazhuar, vibrimin e keni të fortë, rishni afër vetes tuaj personat e duhur që ju ndihmojnë të realizoni ato gjëra që doni të realizoni dhe ju jepet gjithashtu mundësia të largoni nga afër vetes tuaj negativitetin në përgjithësi. Pra, rrisni vibrimin tuaj. Do me thënë, kjo është një moment ku përmes meditimit, përmes reflektimit, çfarë arrini të rrisni vibracionin, vibrimin e qenies tuaj dhe kur vibracionin e kemi, të energjisë tonë e kemi të lartë, atëre vetëm gjyra pozitive të reqim dhe largojnë gjyrat negative. Si do që tjeta ma, vjetër edhe një farë nervozizmi, kështu që do t'jeni dhe goxha nervoz gjatë momenti që kërkoni të realizoni gjyra të caktuara, apo të keni gjyra të caktuara, pra një është ditën e martë, kështu që evitoni nervozizmi, do e shumë energji, po dhe shumë nervozizm një kohësisht. Mund të jeni kaotik, mund t'ju mungoj, do me thonë, e keni iden, e keni energjinë mjaftueshme, po mund t'ju mungoj struktura ditën e martë e realizimit të gjërave, kështu që mundoni të bëni pak sa kujdes. Okej? Mundoni të bëni pak sa kujdes. Nëse sido që tjetër shikoj që i arrini, pjesë më të madhe gjërave që doni të mbyllni, si çështje që duhen mbyllur me nxitim, ti mbyllni ditën e martë dhe mund të keni dhe ndihmë gjatë kësaj, gjatë këtij procesi. Ditën e mërkur tani, ditën e mërkur e kuptoni se çdo bllokesë që keni vjen nga mendja juaj.
Po, sigurisht që situata është e vështirë, ose ka blokesat e saja, ose ka gjë që nuk ecin, por ajo që pa nuk kuptoni, është dashje pa dashje i keni krijuar ju vetë këto blokesa përmes mendimeve tuaja, përmes energjisë tuaj, që do të thotë, ka diçka që nuk shkon në jetën tuaj, nuk doni ta shikoni në sy, nuk doni të shkoni burimin e problemeve tuaja dhe duke qenë se këtë gjë e neglizhoni ose nuk doni ta shikoni, çfarë arrini të gjeneroni probleme të tjera. Por që duke u shkëputur nga burimi i problemeve, që secili e di se ku e ka, mund të jetë në financa, mund të jetë në punën që bën, mund të jetë në mënyrën se si jeton, mund të jetë në marrëdhënie që ka në çift, çfarëdo gjë që nuk ju bën mirë, duhet larguar automatikisht, e keni vetë ju zgjidhjen në duart tuaja. Thjesht varet se kur do e hidhni hapin dhe kur do e merrni iniciativën për të ndryshuar, okay? Për të ndryshuar dhe për të përballur vërtet me problemin e vërtet, që të eliminoni pastaj problemet e tjera. Dhe dita e enjte, po sigurisht jeni të manipuluar, tani o ju po e manipuloni veten tuaj sikur se ju thash që ditën e enjte përmes mendimeve që keni, domethënë e bindni veten se jeni mirë kur realisht mirë nuk jeni. Jeni me personin e gabuar e justifikoni. Jeni në vendin e gabuar të punës, përsëri dalë edhe pak se ku dëgjon se çfarë, por ama kjo gjë po ju shkatëron së brendshmi. Ose mund të jenë persona të tjera ata që duan t'ju manipulojnë, t'ju drejtojnë drejt asaj gjë që duan të arrin, sido që të jetë bëni kujdes nga manipulimi. Qoftë ju të jeni ata që po e manipuloni veten tuaj duke mos dashur të shikoni të vërtetën dhe duke e vonuar procesin e realizimit tuaj, qoftë persona të tjerë që mundohen t'ju çojnë drejt asaj gjë që duan ata vetë të arrin, duke ju sjell probleme pastaj, okay? Pra manipulimi, kujdes me manipulimin ditën e enjte. Dita e premte tani për ju, jemi në po të njëjtën linjë, do të thonë këtu e kuptoni qartë brenda kësaj jave çfarë nuk shkon. Ku jeni zënë në kurth? Ku jeni të dështuar? Por ama që keni vetë në dorë të zgjoheni edhe të lëvizni. Ok, pra shikoni manipulimin, e shikoni apo jo? Nuk ka fytyr. Pse nuk ka fytyr? Sepse nuk e keni përcaktuar ende, vetëm ju e dini se çfarë është ajo gjë që ju mban peng në mos realizimin tuaj. Dhe ju jeni ata që ka në dorë orë të ngrijeni, thjesht hapi derën, lëvizni, ikni. E kupton? Pra jeni në kurth. Jeni në kurthin e vetes tuaj, jeni në kurthin e realitetit tuaj, jeni në kurthin që i keni ngritur vetes tuaj. Se a keni apo jo alternativë, alternativë ka dhe ka gjithmonë, sado që do duket sikur nuk ka zgjidhje, gjithmonë zgjidhje ka. E keni ju në dorën tuaj të thjesht ta pranoni, ku çaloni dhe thjesht të ndryshoni situatën. Okej? Okay? Thjesht të ndryshoni situatën. Dita e shtunë tani, kujdesuni për veten tuaj, pra lërini gjithë të tjerët të hanë barë. Edhe thjesht kujdesuni ju për veten tuaj, pra duhet të kaloni pak kohë me veten tuaj, qoftë përmes vetmisë, qoftë përmes, ore shkojni një spa, shkojni në qendër masazhi, shkoj, ore bëj një trajtim fundja. Estetik, apo çfarëdo lloj gjëje qoftë, po kam nevojë të tërhiqem dhe të kujdesem për veten time, kam nevojë të gjej veten time, qetësinë time mendore, shpirtërore, emotive, kështu që po dita e shtunë është gjithçka rreth kujdesit për veten tuaj. Dhe keni parasysh ku nuk jeni mirë vetë, nuk mund të jetë askush mirë, por kur jeni të qetë mirë vetë, të kuruar vetë, atëherë po keni dhe çfarë të ofroni të tjerëve. Dhe dita e diel tani ka ardhur koha edhe për ju. Pra ky është momenti ose çasti juaj për të korrur suksesin tuaj ose më në fund për të kuptuar se kush jeni realisht. Pra duket sikur jeni në një rreth vicioz me veten tuaj ku po mundoni të kapni hijen tuaj dhe më në fund e kapni dhe kuptoni se ku realisht jeni. Pra gjithçka për gjithçka që keni dashur të arrini, për gjithçka që keni dashur të kuptoni në lidhje me veten tuaj, ja ku e keni momentin ose çastin hynor, është pikërisht ajo ora hynore ku tregon se këtu jemi, ky është çasti, ki besim dhe çdo gjë ka për të shkuar mirë. Pra, nësa duket përmes asaj qetësie që gjeni ditën e shtunë, ku ju them gjeni veten tuaj, mesa duket diçka ju do ju ndodhi, diçka do ndriçoj brenda vetes tuaj. Një farë shkëndije do e keni dhe do tronditeni as si bëhet fjalë nga ajo gjë që do zbuloni, por ama ajo është e vërteta e pakundështuar dhe e pakundështueshme dhe ju tregon se ky është momenti juaj dhe kështu do të vazhdoni prej nga ky moment e në vazhdim. Është personale, secilin ka për ta gjetur në një moment të caktuar, në një ka për ta prekur në një fushë të caktuar, ama është ky momenti. Është pikërisht ky momenti.